Mes librash, gjithë një kështu jeni Mirella Kumbaro, mes librave? Mes librave dhe mes njerëzve. Mes librave, sepse është profesioni im. Kështu që në kohën më të gjatë të jetës, po, mes librave. Mes njerëzve, sepse është detyra ime si deputete, por tashmë në një farë mënyrë është dhe pasioni im, sepse kam fatin të jem deputete në një zonë ku njerëzit japin shumë besim, shumë dashuri, shumë bashkëpunim. Kështu që mes librave dhe mes njerëzve, po. E lidhur në fakt me zonën e Gjirokastrës, thate edhe për Metin, meqense është qarku në të cilin ju tani ushtroni detyrën tuaj, po Gjirokastra një qytet dashuri për juve, edhe që keni investuar shumë edhe gjatë detyrës tuaj, përveç se jeta ju ka lidhur. Duket sikur është një qytet ku lindin njerëz të lidhur me letrën, me librin. Shiko, ka një gjë që shkon për te detyrës në raportin tim me qarkun e Gjirokastrës. Unë jam me origjinë ndaj. Do më thënë, unë jam edhe nga Libova dhe nga Gjirokastra, gjysëm për gjysëm me prindrit e mi. Kështu që lidhja ime me atë zonë, me atë qarkë, ka filluar që kur kam lindur. Dhe nuk ka që vetëm një lidhje teorike, po ka që një lidhje konkrete, sepse ne kemi shtëpinë e familjes ku shkojmë për vit dhe ku unë jam e mbrojtur, si thuash, me aromat, me njerëzit, me ato dashurit që për çdo individ janë të rëndësishme, siç është për shembull gjyshja. Përveç kësaj, po kështu në familjen time ka disa personazh në tek paraardhësit e mi që janë shumë të lidhur me botën e kulturës dhe të letrave të asaj zone. Gjyshim ka qenë mësues i parë në shkollën e Libovës. Sërgjyshi tjetër është një ndër delegatët e Gjirokastrës në deklaratën e pavarësisë të Ismail Qemalit, ka themeluar shkollën e parë shqipe në Gjirokastër. Prindrit e mi janë mësues. Pra kjo lidhja me botën e librit vjen në fakt nga ADN-ja ime. Dhe ndaj them ka një le të themi një paralelizëm mes Gjirokastrës çuditërisht, ka një gjë që le të themi e ushqen bitë vet ky qytet me kulturë. Me sa duket, po, në Gjirokastrë ka një shprehje që thotë ngjau krushqia pa u bë. Duket sikur edhe kjo detyra ime si deputete në Gjirokastër nuk është dhe kaq e rastësishme, po ca simbioza ndodhin edhe pastaj të çojnë pikërisht atje. Nga ana tjetër, padyshim që Gjirokastra është një qytet që jo mua, po besoj kudo që ka një lidhje me librin, e tërheq e pasionon, sepse janë gjurmë të shumë njerëzve të letrave për të mos haruar dhe mos përmendur një emër që gjithë e dinë që unë do ta them tani, që është Ismail Kadere, ambasadori ynë letrar, kulturor, kombëtar e tjerë. Thënë kjo, është një lloj bote që ato fletët e gurit ose pllakat e gurit ose drasat e gurit, siç i quajnë Gjirokastrën, duken si fletët e një libri, që ti heq një të del një tjetër, heq një të del një tjetër, edhe kjo e bën edhe të mistershëm atë qytet. Megjithatë, se nganjëherë përqendrohemi vetëm tek qyteti Gjirokastër. Gjirokastra është shumë më tepër, se kaq edhe zhvillimi i turizmit në gjithë këto 3-4 vitet e fundit ka treguar që në fakt karta turistike dhe këto fletët shkojnë përtej kurorës së qytetit, përtej Kalas edhe përtej qafës pazarit, sepse ka një territor që është mali i gjerë, është Libohova, është Dropulli, pastaj është Përmeti, është Kulcyra, është Epelena, të gjitha këto janë në fakt pjesë të një mozaiku që bëjnë atë që quhet qarku i Gjirokastrës, i cili në të njëjtën kohë ka një lloj uniteti kulturor, sepse është e gjitha një zonë që ka prodhuar njerëz shumë të mëdhenj të kulturës. Mos harojmë në Përmet, në Frashër janë tre ikona tjera të letrave shqipe për dhe të mendimit shqiptar, që janë vëllezërit Frashëri. Janë skulptorët më të mëdhenj, janë Aq Paço, Odise Paskali që vinë po nga Përmeti. E gjithë zona pra ka njerëz vërtet me emër. Mitat Frashëri është po nga ajo zonë. Pra në këtë kuptim, ka një lloj frymarrje që të duket njësoj si frymarrja që t'i jep vet lugina e Vjosës, që ka prodhuar njëkohësisht sa perla natyrore, sa histori, aq edhe njerëz me emër që jo me emër për qarku, po le të themi janë emra që cilët i kanë bërë ndër Shqipërisë dhe janë një
përfaqësues të mendimit shqiptar, por edhe një mendim europianist shumë të thellë. Dhe kjo sinqerisht ta bën qarkun e Gjirokastrës, ta bën punën atë qark, jo thjesht një detyrë, po një pasion, siç e thash. Së fundmi vini me një përkthim i cili është nga Dalsia, nga Milan Kundera, një autor, një shkrimtar shumë i pëlqyer nga ju. Po, është në fakt një autor i cili të cilin adhuroj, jo kështu në kuptimin idilik të fjalës, po për vrasdësinë që ka. Pra, Milan Kunderën, të cilin me cilin unë jam, le të themi, mpleksur në vitet 90. Fillimisht në mes të viteve 90, kur e zbulova, sepse Milan Kundera ka qenë një autor i ndaluar para viteve 90, pra në rinin time të parë, unë nuk kam pas mundësi të lexoj. Por sigurisht ishte një emër që të hiqte, sepse vinte nga një vend ish komunist, shkrimtar disident, dhe në Shqipëri nuk kemi pasur shkrimtar disident në kohën e diktaturës, sepse ishte kaq e rënd diktatura, sa që disidenca mund të ishte vetëm mendim i një sekondi, dhe jo një realitet. Në këtë kuptim, në 97 kam lexuar Shakan e Kunderës, në atë vit të tmerrshëm 97, që ishte një vit, një lexim ose një lloj terapie për mua, në atë traumë të madhe sociale dhe e bindur që çdo individ, çdo shqiptare ka përjetuar si një traumë psikologjike vetëm, unë nuk bëra preshtim. Dhe leximi dhe rileximi i Kunderës në vitin 97 ka qenë për mua një lloj psikoterapie që më ka bërë shumë mirë. Edhe të ndimi i parë ishte që të mos mjaftoheshe me kaq, po të futesha brenda Shakas, brenda këtij teksti të rënd, të vrazhët, në të njëjtën kohë të pamëshirshëm, si për të nxjerrë të keqen që kisha brenda. Dhe këtë gjë nuk mjafton leximi, po përkthimi që është në një farë mënyre, një mënyrë për ta rishkruar atë vepër, edhe pastaj për ta ndarë me të tjerë. Dhe kjo ka më ka çuar tek përkthimi i Shakas. Dhe në momentin që ndodh kjo, ndodh ajo simbioza, dhe pastaj ti nuk e lëshon më Kunderën. Kështu që mbas saj erdhën libra të tjerë, edhe mos dija, dhe sot jam tek mbasi ka dalë nga Dalsia, jam tek një libër tjetër i katërt që sapo i kam filluar, që quhet Një takim, një libër me esej po i Kunderës. Por nga Dalsia është një libër shumë i veçantë, ndryshe nga romanet e tjera të Kunderës, janë romane të gjata, romane të rënda, shumë serioz, që edhe kur janë cinik janë serioz. Ky është një roman që ai vetë e cilson, e para është romani më i shkurtër që ai ka bërë. E dyta, ai e cilson si një si një lloj kapriçoje, si një lloj ironie dhe autoironie, ku ai tallet me çdo gjë. Edhe thot, është romani më jo serioz që mund kisha shkruar. Çdo njeri ka një moment dëshirën dhe tundimin për të bërë gjëra jo serioze, edhe ai realizon këtë me librin nga Dalsia, të cilin e ka shkruar drejt për drejti në frëngjisht, ku përzihen brenda personazhet e bashkohësisë së autorit. Përzihet vetë autori me emrin e tij të drejtë për drejtë dhe me emrin e gruas, që mpleksen dhe ti se kupton ku fillon rrëfimi dhe ku vazhdon fiksioni, dhe plekset edhe një shtresë tjetër historike, që ai e çon dy shekuj më përpara, por të duken sikur të gjitha personazhe përfshit autorin i ketë gjithë përballë. Dhe që tregon që janë ca gjëra që janë njësoj në histori njerëzore, ashtu sikur se dhe ca të tjera përmbysen dhe ti nuk di se këtë duhet zgjedhësh, modelin historik apo këtë të modernitetit, të cilin nganjëherë kujton se e ke zgjedhur, por në fakt ai të ka zënë poshtë dhe ti vetëm e pson atë. Demonat e shpejtësisë është një nga konceptet dhe vrulli i jetës së sotme është një nga, le të themi, tematikat. Si e shihni ju vrullin e jetës së sotme? Është pikërisht ky moderniteti që përmenda pak më parë, me të cilin tallet Kundera, të cilën e mendojmë se në fakt e kemi zgjedhur. E ne kemi ndërtuar në një ambicie për të shkuar më tej, më tej, më shumë, më tutje, por në fakt pastaj vjen një moment që ti nuk e kontrollon më. Edhe ky modernitet, ritmi i shpejtë i jetës, gjithë investimet që shoqëria njerëzore bën për ta bërë më të shpejtë se ç'është jeta, me teknologjinë, me ato piketat që i vë gjithmonë edhe më të rrëmbyra, kthehet në demon.
Edhe këtu është ai momenti që përmenda pak më parë që moderniteti të zëposh dhe ti nuk në fakt nëse do të thuash a është zgjidhja të kthehemi mbrapa, jo, sigurisht që jo. Çdo fenomen dhe çdo mënyrë e re jetese, gjithë sfida e njerëzimit është si të ndërtoj paralelisht me të disa rregulla mjaftueshëm të arsyeshme për ta kontrolluar në atë kuptim që ajo të mos i kthehet në demon. Unë kam përshtypjen që ne nuk e kemi. Dhe më thënë, Milan Kundera, kur e ka shkruar këtë liber mbi 10 vjetë më përpara, nuk duke që nuk e kështë gjetur njerëzimin nga të 20 vjetë më parë, ne sot në shekullin 21 dhe në vitin 2021, jemi shumë largë të menduarit të kësaj gjëje, kështu që po, jetojmë bashkë me këtë demon, gjithë që është jarë se sa se cili prej nesh arrin ta zbuz demonin, sa arrin që demonit mos të të vras, edhe me përkujdesin që të mos bësh, mos kthehemi dhe ne në demon. Rrezik shumë i madh për shoqërinë e sotme. Unë themi se ky është një mesazh i këtij libri, pavarësisht se sipas Kunderës librat e tij nuk kanë një mesazh, sepse ironia nuk mund të ketë një mesazh. Me qënë se ironia është le të themi kryesor, arma e tij kryesore. E vërtet, po Kundera asnjëherë nuk synon që të japi mesazhe dhe nuk pretendon as të jetë i gjithdituri. Kundera, fenomenet që ka përjetuar, ose në forma brutale, ose në forma filozofike, i përcjell përmes ngjarjeve dhe përmes personazheve. Dhe pastaj lë çdo lexues që të japi gjithë interpretimet, domethënë dhe kjo që thashë ndër tani është interpretimi im, por nuk do të thotë se është interpretimi juaj, nuk do të thotë se është interpretimi çdo lexuesi. Kjo është e mirë e Kunderës, nuk vë kufi. Ai thotë unë shkruaj tekstin tim dhe pastaj secili është i lirë të lexojë tekstin e vet, duke qenë i njëjti tekst. Që do thotë ka një tekst originalit, ka një tekst tjetër të përkthyesit, ku padyshim përkthyesi ka futur deri diku subjektivizmin e vet, unë nuk e fsheh këtë gjë, sepse sa më mirë ti teksti original, aq më madh është tundimi i një përkthyesi për ta përvetësuar dhe për të thënë tani që po e shkruaj unë në shqip, unë jam autori. Kjo është një garë e brendshme midis përkthyesit dhe autorit, edhe kështu ka për të qenë gjithmonë për sa kohë përkthimi vazhdon të jetë një interpretimi më i thellë që mund t'i bëhet një leximi. Ndërkohë, ajo që është interesante është që Kundera nuk plaket dhe lëtërsia e tij nuk plaket, që do e bën atë një vepër universale. Dhe në romanin Ngadalësia e ku i flet për shpejtësinë, është një moment ku unë diku e kam përkufizuar si një lloj stacioni, kur ti je në një autobus ose në një makinë, në cilën vetëm rend dhe shton shpejtësinë, në një moment thua ku po shkoj. Edhe ky roman të thotë i prit ndalu pak në një stacion. Lexoje për të kuptuar dhe të paktën edhe nëse nuk e ndryshon dot, se unë nuk e ndryshova dot shpejtësinë që kisha, edhe duke e lexuar, edhe duke e përkthyer, edhe duke e rimenduar, por të paktën fillon reflekton. Fillon reflekton sa e dobishme është kjo shpejtësi, sa ti e kthen atë në një dobi publike, apo sa ti e ke atë vetëm një plotësim të një ambicie personale të momentit. Kjo dilema shpeshherë ka nevojë për reflektim për ta kuptuar. Stacioni juaj mendoj se është një libër, po duhet jeni në vrull gjithmonë, duhet jeni në shpejtësi gjithmonë duke marrë parasysh dinamikën e profesionit tuaj, e punës tuaj, përveç pra përkthimit dhe pedagogjisë dhe detyrat që keni në politikë. Shumë pesh duket. Sa lehtë është ta mbash se përveç kësaj është edhe familja. Pra, shikoj, unë mendoj që çdo individ mban nuk mban më shumë pesh nga ç'mund të mbaj. Ajo që ne nuk dimë është ne nuk ja dimë asnjëherë limitet vetes. Pra ne nuk mund të themi unë mbaj kaq, sepse duhet ta provosh. Në kuptimin e shpejtësisë, që po flasim versus ngadalësia, unë edhe në jetën time të mëparshme profesionale gjithmonë kam rendur që kjo është çështje individuale. Por ndryshimi i madh midis asaj jetës që bëjam përpara ku isha vetëm në profesion dhe kësaj jetës që bëj tani ku jam në politikë dhe në jetën publike shumë më tepër ekspozuar, është atëherë unë e kontrolloja shpejtësinë time. Tani unë nuk e kontrolloj dot shpejtësinë time. Që do thotë që nëse unë doja në një moment të ngadalsoja,
apo ta fikja dritën e kisha këtë mundësi ta bëja. Tani unë nuk e kam këtë mundësi sepse e tillë është përgjegjësia publike. Megjithatë duhet kemi kujdes edhe kjo gjë, edhe kjo situatë. Nuk është se të zë derën, kupton? Unë e kam zgjedhur angazhimin publik, e kam zgjedhur përgjegjësinë publike, e kam zgjedhur përballjen me përgjegjësinë publike edhe me llogaridhënien përballë njerëzve, e cila është një tjetër lloj adrenaline, por edhe një lloj ndjesie e mirë sepse ti jep një kontribut për publiken, në cilën unë besoj shumë fort. Kështu që në këtë kuptim, po, është një vrull shumë i madh, i cili do ndalet vetëm ditën që unë do dal nga skena politike. Më ekspozuar, that, më në sy të publikut, më me më shumë përgjegjësi të mëdha natyrisht. Gjithsesi gjithmonë hermetike në disa gjërat tuaja private. Të pak janë ato gjërat që ne dim për Mirella Kumbaro në aspektin privat, flasim familjen gjithmonë. Megjithatë, ajo që mund të kuptohet nga figura juaj është që ka një mbështetje shumë të madhe. Shiko, unë mendoj që jeta private e një personi publik nuk është si thua, nuk është një kurioz, nuk është kop fiziologjik. Kur shkohet në kop fiziologjik, gjithë rinke ka fazet dhe shikojnë kjo është krahasimi që më erdhi. Shikojnë kafshët se si lëvizin, si jetojnë. Familja e një personi publik nuk është kop fiziologjik i publikut. Është aq më tepër kur në familje ke dhe të tjerë adult, pra të rritur, fëmijët e mi janë të rritur, kanë jetën e tyre, unë nuk kam asnjë të drejtë ti përdor ata. Dhe unë nuk e kam këtë pozicion publik për të përfituar ose për të përdorur, e sa më keq për të keq përdorur aspektet e jetës private, të cilat janë më të lehta e të rriqin më shpejt kuriozitetin e publikut dhe në mënyrë krejt të gabuar mund të mendosh se mund të fitosh, po themi, pëlqime për këtë gjë. Më duket kati perverse një gjë e tillë. Më duket shkelje të drejtave të njerëzit. Dhe në finale, përgjegjësia në raport me publikun është vetëm e imja. Ata janë të ngarkuar me një tjetër përgjegjësi, përgjegjësia për të respektuar jetën time publike, për ta mbrojtur përgjegjësinë time, me sjelljen e tyre, me korrektësinë e tyre, me kryerjen e detyrave të tyre si qytetar. Duke bërë këtë, ata kanë marrë një kosto, kanë marrë dhe koston e lëndimit sa herë që unë përplasem, sepse është pjesë e arenës politike, sa herë sulmohem, sa herë cënohem, sa herë fyem, sepse arena politike është e vrasht, arena mediatike është seksiste, por kjo është pjesë e kostos që unë e kam marrë përsipër dhe këtë e kam marrë bashkë me ta, po duke u përpjekur ti mbroj sa më shumë ata me ruajtjen e konfidencialitetit dhe unë nuk shoh asnjë interes për publikun që të shuaj kureshtjet, ndërkohë që unë kam gjithë detyrimin që çdo gjë që unë bëj ta kem transparente. Dita ime është një ditë që duhet të jetë e njohur për publikun. Puna ime duhet të jetë e njohur. Llogaridhënia në detaje dhe ligjet e shtetit shqiptar, si në çdo demokraci, në bazë të kushtetutës na detyrojnë që ne të deklarojmë çdo gjë nga jeta jonë në atë raport që unë mbahem me taksat e paguzve shqiptar. Ndërsa jeta pastaj private nuk shoh të ketë ndonjë lidhje me detyrën time. Nga ana tjetër, besoj që është liri dhe përgjegjësi e çdo individi që ka një jetë publike të zbuloj pak apo shumë nga jeta private. Dhe kjo është përgjegjësi ekskluzive e ti, as si gjykoj, po ashtu si kurse unë nuk gjykoj as kënd që bën publike jetën private, unë mendoj që nuk duhet të gjykohem nëse unë nuk bëja asgjë publike nga jeta private. Absolutisht. Më shumë duhet ta lidh me pjesën e të qenit një grua e fort. Faktikisht një grua e fort në opinionin tim nuk është se ka nevojë për një mashkull të fort domosdoshmërisht. Ndaj e lidha më shumë pjesën e jetës private tuajën me të qenit edhe në rolin e gruas, edhe në rolin e nënës, ndërkohë dhe përgjegjësitë e tjera që numëruam. Dua të kthehem pak tek
Mandati si ministre, tek eksperienca juaj si ministre, gjithmonë lidhur me librin, me kulturën, me artin, that shumë, mbetan po në pezull, le të themi, sepse përfundoi afati kohor. Shiko, punët nuk i bën, do të them, unë mendoj që projektet nuk janë të lidhura me një ministër, se nuk i bën ministri të gjitha. Ministri drejton, ministri ideon, prodhon projekte, pastaj është një skuadër e tërë e madhe, e cila punon për realizimin e tyre dhe ministri është vetëm një pjesë e skuadrës. Skuadra është aty, skuadra vazhdo, u bën shumë punë, besoj, për cilat unë besoj që skuadra që unë kam drejtuar ka arsye të jetë krenare, edhe vazhdon të jetë njëta skuadër, njëta qeverisje, me të njëjtin program të mandatit të dytë, punë të cilat po përfundojnë, për shumë ose që kanë përfunduar ndërkohë, siç është Teatri i Operës dhe Baletit, që është padyshim projekti më i madh që kam iniciuar në karrierën time si ministër, që në vitin 2016, por ndërkohë është vërtet një ndër teatrot me teknologjinë më të mirë në Ballkan, pa asnjë diskutim, dhe është një ndër projektet e mira. Pa folur për muzet, që nga Muzeu i Gjethit në Tiranë, apo Muzeu i Ikonave në Korçë, Muzeu Marubin në Shkodër, Muzeu Gjon Mili prap në Korçë i fotografisë, Muzeu Arkeologjik në Durrës, janë muzet cilat u ndërtuan dhe u realizuan gjatë kësaj periudhe. Ose numri shumë i madh i qendrave historike, të cilët u përfshin në programin e rilindjes urbane dhe që sot janë kthyer në qendra ekonomike, po flisim për Gjirokastrën. Pazari i Gjirokastrës është një prej këtyre projekteve. Pazari i Korçës më të bukura. Një projekt tjetër i cili në fakt punisa ishte qendra historike e Vlorës, e cila tashmë ka përfunduar dhe ajo. Të tjera procese janë rrugës. Pra, projekti nuk fillon dhe nuk mbar. Projektet mund të fillojnë me një skuadër edhe me një ideator, por kur skuadra mbetet e njëjtë dhe skuadra vazhdon të jetë e njëjtë, Ministria e Kulturës është duke mbyllur me shumë sukses projektet e nisura. Do kisha dëshirë t'ju pyesja edhe për teatrin. Kjo ka nisur pasi ju përfunduat ndryshimi, pasi përfundoi mandati juaj apo jo? Ndryshimet apo ishte një plan projekt që në atë periudhë? Unë që ka nisur që në, domethënë, teatri, historia e teatrit kombëtar është një histori e cila meriton të shkruhet një libër një ditë, sepse ka nisur që në vitet 50. Gjithë dokumentacioni që neve kemi sot është që në vitet 50, aktorët që tashmë janë ikona edhe që nuk jetojnë më, kanë lënë gjurmë të shkruara në takimet apo intervistat për gjendjen shumë të rëndë të një të asaj ndërtese e cila u adoptua thjesht përkohësisht si teatr, por që asnjëherë si përmbushi kriteret, megjithatë vazhdoi të ishte një teatr, skena e të cilit në një farë mënyrë na bën nostalgjik, jo për materialet e ndërtimit lebetitse, po për atë për shpirtin artistik që është derdhur në atë skenë. Kjo nuk ka asnjë dilemë. Unë vetë jam rritur në teatr. Edhe për shkak të lidhjeve të mia familjare me teatrin kombëtar, për shkak të tim vllai regjisor teatri. Një ndër gjërat me cilat jam përballë që kur jam marrë detyrë në 2013-ën, ishte kërkesa e trupës së teatrit kombëtar dhe të gjithë artistëve për kushtet shumë të këqija. Dhe për fat të keq, unë jam përballur me dy episode tronditse, sepse ka pasur një shëmbje të skenës në krahun e kur i ri e përballë në krahun e majës, prapa skenë në 2014, 2015 në Mosgaboj, e cila për fat të mirë ndodhi jashtë orarit punës dhe nuk kishte aktor, sepse do të mund të kishte qenë dhe fatale. U shëm dhe ne e bllokuam pa mundësi për ta riparuar, ishte e parikuperueshme dhe ajo nuk u përdor më asnjëherë. Për ata që i kanë ndjekur shfaqjet e teatrit, aktorët hynin dhe dilnin, le të themi, nga pjesa e publikut në atë krah të skenës, sepse ajo bëhej papërdorshme. Dhe në vitin 2016, një tjetër incident ra komplet çatia, edhe kjo për fat mirë në orën 7 mëngjesit para se të vinin punonjësit, ra çatia e ateljes së dekorit. Riparimet ishin në Gjirokastër, i themi, me mballoma, domethënë thjesht për të shmangur rrezikun për jetën. Kjo e bënte të domozonë dhe gjithë infrastruktura ishte totalisht e kalbur. Në të njëjtën kohë ku ne punonim 2014-2015,
edhe për projektin e teatrit operas dhe baletit, shumë inxhinier, teknik, francez, belg, shqiptar, me cilët jemi konsultuar se nga duhet ja nisnim për rindërtimin e teatrove, në sugjeruan që është i pari kuperushëm kjo teknologji. Mm-hmm. Pra, kostoja për të rikuperuar do ishte jashtë zakonisht e madhe, sepse ajo teknologji tashmë ka dalë komplet nga çdo lloj katalogu, nuk përdoret, që për 70 vjetësh dhe vetëm në Shqipëri ekzistonte, dhe e dyta, edhe sikur mjediset ishin totalisht të pamjaftueshme për të plotësuar kriteret e një teatri kombëtar dinjitos, siç e meritonte, siç e meritojnë radhë para artistët, po mendoj edhe siç e meriton publiku, sepse rrezikshmëria aty nuk ishte vetëm për artistët, që por edhe për publikun. Ju nuk i keni parë, por kishte vetëm një tualet, vetëm një dhomë grimi ku të gjithë burra e gra artistë mbledheshin 30-40 veta ndroheshin në radhë. Do thonë, sa gjëra në të cilat sigurisht të vjen turp kur i mendoj. Kështu që në këto përpjekje nuk rezultonte asnjë lloj zgjidhje tjetër përveç se bërjes së një teatri nga e para, dhe nuk kemi pas ndonjëherë dilemë, megjithëse ka pas shumë debate të bëhet diku tjetër, për ta bërë aty. Sepse ai vend ka dy nostalgji. E para, gjithë historia e shpirtit artistik e aktorëve që kanë luajtur. Mm-hmm. E ngjarjes e dyta vendi ka një lloj, është një lloj miti ai vend që teatri kombëtar gjithmonë është ndodhur aty. Mm-hmm. Këto nuk janë të palëvizshme, por le të themi që ky është gjykimi që u bë dhe në të gjitha opinionet, edhe po të lexonin, dhe ndoshta ai që do shkruaj në ditë historinë e këtij teatri, do t'i tregojmë mbas se shumica e kanë kërkuar teatrin aty, teatri kombëtar. Që do të thotë prishje e strukturave ekzistuese, rindërtimi një teatri. Dhe kjo gjë ka filluar pra, dhe kemi pas shumë debate me aktorë dhe le të themi debatet e para dhe publike janë në 2018-ën. Mm-hmm. Prezantimi i projekt i konceptit të parë është po në 2018-ën. Pastaj historia vazhdoi dhe sot jemi në fazën e procesit të ndërtimit, po, të një projekti të ri, me të cilin tashmë mbas shumë konsultimeve janë pajtuar pjesa më e madhe e trupave artistike, por edhe e atyre që jetojnë Tiranën, edhe Shqipërinë, se teatri kombëtar nuk është vetëm i Tiranës, është teatri gjithë Shqipërisë. Me si presim, në fakt, të shohim se si do të jetë rezultati final, edhe të shohim një shfaqje në teatr ndoshta shumë më mirë se ç'ishin kushtet e dikurshme. Në fakt që kemi ndërtuar me parametra shumë mirë teatri, operas dhe baletit është një provë. Artur Bina, e cila sigurisht nuk është në standardit e një teatri të mirëfillt, por është një qendër skenike e cila përdoret me shumë sukses dhe një katë një teknologji shumë të mirë, duke e kthyer një gërmadh në një qendër arti, Teatri Korçës, gjithashtu bëm restaurimin e Teatrit të Shkodrës, Teatri Fierit, edhe tani po punohet për Teatrin e Gjirokastrës. Që do të thotë provat i kemi dhënë, shumë. S'kem se të mos e besojmë. Më kënaq sa herë që ka realisht ka një gjë të re të bukur për artin në Shqipëri. U bë disa vite që ke stacione të bukura për të ndalur, për të ushqyer me kulturë, me art, thuajse në çdo qytet të Shqipërisë, ka lulëzuar çdo cep i Shqipërisë. That që javën tjetër nisin punët në qarkun e Gjirokastrës? Do të thonë unë do shkoj fizikisht, por në një farë mënyre nuk e në asnjë ditë të vitit unë nuk e ndal komunikimin me qarkun, sepse ka ditë të javës në cilën unë ndodhem në Tiranë për shkak të punës në komisionet parlamentare dhe në seancë parlamentare, ku unë jam nën kryetare komisionit për media, kulturën dhe arsimin, dhe gjysma javës unë shvendosem në zonë, në të shtatë bashkitë e qarkut Gjirokastrës, dhe ku nëse doni themi po nis puna fizikisht, po, që do të thot kontakt të përditshëm me njerëzit, kontakt ndjekje e projekteve, ndjekje e shqetësimeve, le të themi një lloj ene komunikimi midis problemeve në territor dhe përpjekjes për të zgjidhur ato me pushtete të ndryshme që kanë fuqi vendimtarje, që nga qeveria, që nga agjencitë e mëdha, pushteti lokal, përcjellje zërit të tyre, por edhe halle individuale. Familja ime është pjesë në një mënyrë ose në një tjetër gjithë halleve, sepse unë ndaj, ashtu sikurse edhe me ta unë ndaj edhe jetën time dhe shqetësimet e mia. Nëse do të ishim tani në përmet, unë kam patur gjyshen nga përmeti, edhe kam
Shumë dëshirë që të vi ta vizitoj se s'bën si qytet dhe do vi këtë verë, është premtimi im. Ja. Më kanë thënë që është një mrekulli e natyrës. Çfarë do të veçonit juve nga Përmeti, sepse Gjirokastrën, le të themi, e ka marrë zërin dhe hovin e duhur. Qoftë edhe tek ushqimi. Atë që dallohen përmetaret. E thash shumë bukur. Përmeti është një mrekulli e natyrës, por Përmeti është edhe një mrekulli e njerëzve. Ka një elegancë, ka një elegancë tek përmetarët që nuk e gjen gjikundi. Unë vetë jam gjirokastrite, po kjo lloj elegancë le të themi shumë e rafinuar tek Përmeti dhe tek përmetarët, që ju vjen nga tradita, që ju vjen nga një lloj fryme që ndoshta ja u jep lugina e vjosës, e cila ka një klim dhe një mikroklim shumë të favorshme agrobujqësore, agroblektorale, në cilën kullotat janë shumë të mira, gjithë bimët mjekësore janë të jashtëzakonshme, pemtaria është shumë e zhvilluar, vreshtaria është shumë e zhvilluar, pra ka një tokë shumë të favorshme për gjitha këto kultura. Ajo që është merita e njerëzve është që me çka ju ka dhënë natyra kanë ditur të bëjnë nën produktet e tyre me një elegancë, aroma shijesh që nuk është thjesht ushqim, por për mua është trashëgimi kulturore. Është një trashëgimi kulturore e cila për fat të keq deri para pak viteve ishte thjesht konsum, pra ishte le të themi një lloj krenarie pak boshe se Përmeti përmendej për rakinë, për glikon, por nuk ishte kthyer në një ekonomi në cilën mund të bënte zhvillim në zonë. Ka pasion i harruar Përmeti, ndërsa tashmë është zhvilluar një dije bërje, e cila po e kthen gjithmonë më shumë në ekonomi, po e kthen gjithmonë më shumë në turizëm. Dhe unë mendoj që gjitha i qarë përveç agroturizmit nuk shoh se çfarë zhvillimi mund të ketë tjetër, por e ka të mjaftueshëm potencialin për të qenë një nga zonat me zhvillim ekonomik, jo thjesht për zonën, por për gjithë Shqipërinë. Është një hambar ekonomik fal natyrës, e cila duhet ruhet siç është, por duhet të promovohet, duhet të planifikohet dhe kjo pikërisht më ndodh. Ju përmendët pak më parë zhvillimin kulturor nëpër disa qytete. Është në fakt ky program i rilindjes urbane që ka ndryshuar në çdo qendër qyteti, duke martuar trashëgiminë historike, kulturore, arkitekturore me estetikën urbane dhe duke ju dhënë mundësi edhe investitorëve privat ose banorëve që të kenë një tjetër qasje ndaj vendit tyre, ndaj qytetit tyre, ndaj fshatit tyre. Për shembull, Përmeti është, domethënë, ka ruajtur gjithçka përmetare, por është transformuar në këtë lloj filozofie me investimet që janë bërë. Dhe tani në janar fillojnë dy investime të tjera të mëdha. Një është gjithë rikualifikimi i një zone shumë të njohur tashmë, por që ishte thjesht një gjendje natyrore, që janë ujëra termale të Bënjës, në të cilën shpesh është destinacioni pse shkohet në Përmet, jo vetëm në verë, por dhe tani, sepse banjat mund të vazhdojnë edhe gjatë, ma di tani ndimër është dhe më këndshëm, për shkak të kontrastit të ujit të ngrohtë me borën e maleve rrotull, fillon ky investim, dhe për verën që vjen do të jetë një gjë tjetër me shërbime shumë dinjitoze. Fillon gjithashtu dhe restaurimi i gjithë lagjes historike të Përmetit, që njerëzit nuk e dinë që ekziston. E kemi shpallur zonë historike në 2016, është bërë projekti në 2017, gjithë procedurat dhe në projektin që kemi me Bankën Botërore, bëhet siç është bërë Gjirokastra, do të bëhet dhe kjo, dhe do të jetë një tjetër atraksion turistik, por edhe ekonomik, edhe komercial, por edhe nxit artizanatin, sepse produktet e artizanatit janë gjithmonë më të kërkuara. Vetë përmetarët i kanë filluar të diversifikojnë përpunimin e frutave, përpunimin e pijeve, përpunimin e produkteve blektorale, të cilat tashmë po kthehen në një markë, në një brand, në një patent ekonomike edhe kulturore. Nuk po e shpikim në rrotën, po të shikosh në Itali, në Greqi, në vendet e mesdhehut. Kjo është mënyra se si zhvillohet ekonomia duke e ruajtur atë çka është trashëgimi kulturore, natyrore dhe historike. Këtë takim e nisëm për Ngadalësia, librin e fundit që ju keni përkthyer nga Kundera mes librave, por herën tjetër po e lëm në Përmet një takim. Ja vlen, absolutisht ja vlen. Ja vlen sepse unë besoj që shqiptarët, Shqipëria dhe shteti shqiptar në përgjithësi i detyrohen shumë Përmetit. I detyrohen 30 e sa vite kusur harrese. Po të shikoni mediat 10 vjet më parë,
nuk flite për Përmetin. 7 vjet më parë nuk flite për Përmetin. Përmeti është kthyer në një prirje, në një tendencë vizitash në 3-4 vitet e fundit dhe oferta është e jashtëzakonshme, që nga sportet natyrore, që nga shtitjet, historia, njerëzit, po unë besoj që ja vlen Përmet edhe sikur thjesht për të takuar përmetarët. Drejt. Faleminderit shumë për këtë bisedë, ishte shumë kënaqësi. Shumë faleminderit juve për ftesën.